Vazhdojnë të ndjen pasojat në Belgjë nga tërmeti datës së 19 majt. Pavarësisht këtij fakti, nga inspektimet e grupeve të punës në terren nuk u shpall gjendje emergjente, për të cilin shteti do ndërhynte 100% në ndihmë të familjeve. Në takimin organizuar në prefekturë me kryetaret e komunave dhe bashkive që u prekën nga tërmeti, shefi i shtabit të përgjithshëm të emergjencave civile, Shemsi Premçi, tha se pushteti vendor nuk ka dërguar asnjë dosje për familjet e dëmtuar në institucionin që e drejton, mbi gjendjen emergjente, apo dhe për vlerën financiare të dëmeve të pësuar nga tërmeti. Është bërë praktik në Shqipëri që normalisht nuk duhet ta përgjithsojmë që mbasi marrin 5 familje ndihmë, thonë të tjerët pse s'morëm dhe ne ndihmë. Ndihma jepet emergjente sipas shkallës së dëmtimit dhe nuk mund të jepet barabartësia atij që është shenjë shtëpie si atij që s'është shenjë shtëpie. Dokumentat në rastet e emergjencave civile, drejtuesit e pushtetit vendor, përveç se evidentimit të familjeve në numër, duhet të kishin filluar përpilimin e dokumentacionit, sepse në rastet e emergjencave civile duhet të ndajem në sa familje kemi detyrimin në bazë të ligjit për të dhënë ndihmë të menjëhershme. 20 ditë pas tërmetit ende nuk ka një vlerë financiare për dëmet e tërmetit. Sipas Premçit, me këto fatkeqësi natyrore nuk duhet të abuzohet, pasi shumë prej pallateve të dëmtuara ishin ndërtuar në vitet 50.